Temperaturat ekstreme do të jenë të pranishme deri në mesjavë. Mbrëmjen e të njëjtës, meteorologët parashikojnë freskim të motit. Kjo situatë, sipas Hakil Osmanit nga Meteoalp, do të zgjasë deri në fundjavë, kur pritet një tjetër rritje e vlerave të termometrit. Për sa i përket vlerave termike, mbeten të larta deri ditën e njëjtë në orët e mesditës, ku priten sërish temperaturat deri në 40, në një zonë të veçantë edhe 41 gradë Celsius. Por orët e mbrëmjes së ditës së njëjtë dhe e premtja sjellin një freskim të vlerave termike, duke bërë që maksimumet të zbresin edhe në vlerat 36 apo dhe 35 gradë Celsius në vendin tonë. Sërish fundjava sjell një rritje të lehtë me të paktën 2 gradë Celsius si në vlerat minimale dhe në ato maksimale. Shpejtësia e erës parashikohet të jetë mbi normale. Bashkë me temperaturat e larta, ajo do të favorizoj vatrat e zjarrit në disa zonat të vendit. Parametri erës her pas here paraqitet problematik, pasi shpejtësia e saj pritet të shkojë në 45 km për orë, kryesisht gjatorve të mesditës, çka ndihmon kështu zjarret që të përparojnë. 15 ditë që i pari gushtit, sipas meteorologëve, do të mbyllet me temperatura më të larta se normalja. Stabilizimi i tyre parashikohet pjesën e dytë të muajit. Megjithë këtë, dhe atëherë sinoptikanët nuk përjashtojnë që një tjetër valë të nxehti të përfshijë vendin.